Jugu i Shqipërisë është një hap më afër për të gjithë udhëtarët. Nëse për të arritur nga Dukati në Palas do të duhej 40 minuta, me hapin e tunelit të Llogaras, bregdeti kristalori i Dërmiut është vetëm 7 minuta larg. Teksa udhëtarët përshkuan tunelin më të gjatë në vend, ata qëndruan të lidhur falë shërbimit të One Albania, i certifikuar si më i miri në Shqipëri nga eksperti ndërkombëtar i krahasimit të rrjeteve celulare dhe matjeve në terren, Omnitel. Tunelet shpesh paraqesin sfida për rrjetet e telekomunikacionit, por abonentët e One Albania patën një lidhje të pandërprerë në voice dhe data përmes teknologjisë 4G në të gjithë segmentin e tunelit të Llogaras. Rrjeti celular i One Albania, më i madh dhe më modern në Shqipëri, garantoi cilësitë më të mirë duke ofruar mbulim të qëndrueshëm dhe të shpejtë. Teksa aksesojnë më lehtësisht bukurinë e Rivierës Sonë, One Albania afton të gjithë abonentët të ndajnë përvojat e tyre në kohë reale dhe të lundrojnë të qetë, falë mbulimit të fuqishëm që i ofron të gjitha në një për ju.